Rita Ora përballoi shiu gjatë një shfaqjeje të jashtëzakonshme në Vilnius, Lituani, teksa doli në skenë para 50.000 njerëzve të enten. Këngëtarja 33 vjeçë tregoi figurën e saj të tonifikuar dhe barkun e shesh, teksa u shfaq me pantallona të shkurtra fusja të kromuar, të cilat i përshtati me një rimel të ndezur. Ajo gjithashtu kishte vendosur një rrip me stampa leopardi dhe kishte veshur geta në formë rriete, si dhe çizme të zeza të larta, ndërsa performonte për audiencën. Interpretuesja e hitit Lonely Together ishte plot vetbesim teksa shfaqi lëvizjet e saj të kërcimi dhe aftësitë vokale, ku u bashkua dhe një ekip i talentuar kërcimtarësh. Rita shpejt ndroi veshjen dhe zgjodhi një xhaketë në materialin jeans. Këngëtarja shqiptaro-britanike e bashkoi veshjen me shkëlqim dhe gjithashtu kishte një palësyze dielli të kuqe. Rita kohët e fundit bëri shaka për detyrimin e bashortit të saj, Taika Waititi, për t'i vënë një unaz fejese, gjatë paraqitjes së saj në shfaqjen The Rebecca Judd të Apple Music të mërkurën. Këngëtarja foli për marrëdhënien e saj të ëmbël me regjisorin, duke thënë se dyshja frymëzoi njëri tjetrin. Rita dhe Taika, 48 vjeç, u martuan në gusht të vitit 2022, por nuk e konfirmuan martesën e tyre deri në përvjetorin e tyre të parë, vitin e kaluar. Ishte një ceremonie improvisuar në shtëpinë e tyre në Los Angeles, që ata e planifikuan për vetëm 2 javë. Ask and You Shall Receive është aktualisht kënga e fundit e publikuar nga Rita pas suksesit të albumit You and I, të cilin e nxori në shitje vitin e kaluar.